Mare Adriatic SHPK është një kompani shqiptare me president zotin Mark Babani, e themeluar që në vitin 1995, e specializuar në prodhimin dhe eksportimin e produkteve të peshkut. Mare Adriatic është një ndër kompanit më të mëdha shqiptare që përpunon me profesionalizëm acuget dhe sardelet e detit Adriatic, garanton produkte me cilësi të lartë, të përpunuara sipas metodave artizanale, duke ju mundësuar kështu shijimin e vërtet të peshkut të kaltër të detit Mezde dhe veçanërisht detit Adriatic. Kompania ofron produkte me cilësi të lartë, të përpunuara sipas metodave artizanale, por edhe të përshtatura me metodat më të reja, në bazë të kërkesave të klientëve. Në vitin 2007, kompania Mare Adriatic SHPK ka marrë certifikatën e cilësisë ISO 9001-2000, ndërsa në vitin 2010 është pajisur sërish me certifikatën e cilësisë ISO 9001-2008 dhe sërish në vitin 2010 ajo ka marrë certifikatën për sistemin e drejtimit të higjienës. Në prill të vitit 2008-2009, Mare Adriatic ka marrë pjesë në panajirin ndërkombëtar të Bruxellit, SE 2008, ku dhe njihet me klientët më të rëndësishëm në historinë e Mare Adriatic. Në vitin 2012, Mare Adriatic ka marrë pjesë në panajirin ndërkombëtar Alimentaria 2012 në Barcelonë të Spanjës, duke zgjeruar horizontin në marrëdhëniet me kompani të tjera, të ngjashme me to që janë të njohura sot në botë. Kompania jonë është e specializuar në prodhimin dhe eksportimin e produkteve të peshkut. Mare Adriatic përpunon me profesionalizëm, acuget dhe sardelet e detit Adriatic, garanton produkte me cilësi të lartë, të përpunuara sipas metodave artizanale. Produktet ofrohen në paketime të gramaturave të ndryshme, në respekt të gjitha standardeve të cilësisë dhe sigurisë, që ua bëjnë përzgjedhjen më të lehtë në përputhje me nevojat tuaja. Mare Adriatic, cilësi dhe profesionalizëm. Në moshën që kam përgjithësi nuk surprizohem, por për personalitetin e biznesmenit të peshkut, Mark Babani, këtu në Vot Des të Shkodrës, isha njohur në përmjet të fjalëve të operatorit në cilin punoi Robert Cani, që nga takuar dikur në ekspozit, në një ekspozit në Tiranë me ty, në një panajir ekspozit me ty, i dashur Mark, pastaj gricja profesionale e gazetare të më shtyu që të pyes dhe dy miq të mi dhe të tut patjetër, si zëvendës ministri aktual i bujqësisë Alban Zusi, edhe një kolegu jot i fushës, Elidon Rugia, më kanë lartësuar realisht atë që ti meriton personalitetin tëndë. Si të lindi ideja të merresh pikërisht me peshkun, kur mundësit këtu mund pjenë të ndryshme? Ka kjo një lidhje genetike, është një pasion i lindur nga një nevojë ekonomike, apo çfarë? Unë jam president i firmës Mare Adriatic. Ky emër ka marrë shkas, se ne jemi kemi ndërmarrje përbashkë italo-shqiptare në fillim, në vitet 95-96, dhe pastaj ndërmarrja mbeti pale italiane u tërheq, dhe normalisht biznesi mbeti vetëm mu. Atëherë vazhdu me punën si biznes. Puna ime parë njëtë që kam bërë është kjo lloj punët në Sicili. Ne ikme emigrant prej Shqipërisë në Itali, 91-shin, me 6 Marks të 91-shit, po. Dhe puna parë që kam bërë njëtë është kjo punë që kam punuar në një fabrikë peshku. Si punëtor, mësë? Si punëtor, po. Shkasin kjo punë e ka marrë në një ditën e dytë që unë hyna në punë, pyeta ta kolegët e mi, sa kushton kjo fabrikë? Për me ditë një farë ideje,
çfarë vlerët ka një kuriozitet njerëzor, pse ne kalosh vishim për një botë diktaturës ku s'kishim juris, s'kishim nuk njihshim vlerat, s'kishim informacion, s'kishim vlerat e paras e gjitha të tjera. Atëherë ata thonë ja 2 miliard, thonë edhe fillojnë të çeshin fije me mua. Karl Marx me ble fabrikën, normalisht ato kishin dhënë palçizme pune, pune, dhurat edhe i bluzët verë, që fatë e milje e të në atë kohë. Edhe, si për fundim, me që mësoha me full, mas nja 3 muish, i takon dhe të linja ime me 24 dhe thorë, edhe e thamë, unë i thash jam këtu rasisht, jam për, kam ikë prej një vendit që ka pas diktaturë, nuk jam i përhershëm, jam i përkoshëm, normalisht e ardhme e ma është momentale këtu. Edhe për pak kohë pash lëvizjet si funksionon jeta në si funksionon kjo lloj fabrike dhe si funksionon jeta në Itali, në një vend tjetër ndryshe prej nesh. Dhe në 92-shin herën e parë që unë erdha në Shqipëri, erdha me një mikun tim italian që ishte prift. Prift. Po. Prit, po, ishte Sicilian, njëftë e peshkut, njëftë e gjanat, njëftë e mjë, edhe pruna unë, i bale vizit nër barkat shqiptare, kujtojnë atjera ishte kjo drejtori Shtjefën Nërëvë. Edhe, Shtjefën ishte drejtor në atë ko, edhe, me thot, mu thot, Shtjefën i po thot ka pesh, thot ka shumë barka, thot, po s'kanë kome që ishte për ju dhe që fabrikat e sardeles po mbyllëshin në Shqipëri dhe flota jonë ishte komplet pa punë, se ishte e privatizume dhe s'kishin se ku me që peshkon, se kjo ishte peshk vish për industri, dhe flota jonë kishte rrëth 20 barga, nuk ashtë se ishte i barg, ishte flota kompletume. Atëherë, lini ideja, linën njana mas tjetërës, në 90-et, jo, për flotën e peshkut pelagjik. A pelagjikët, të sërës nesma. Të sardeles dhe aqugës. Normalisht sardelja shkote për industri, për, kotia, për këto konservat, për në Vlorë, Durrës dhe Shëngjin, Lezhë. Mirë po, normalisht kjo ishte i moment në rrimit që peshkatarët s'kishin këme që peshkon. Ne i referu me këto fjallë në Itali, kjo fjallë rënë veshin e investitorve ku unë punosha, edhe linë ideja që me ba një pikë të vogël në Shqipëri. Atëherë, kjo ishte edhe një stimul se kë pa e thamun si për marë si im që ashu, fillaj e mori gjitha këto firmat e peshkut në telefon. Ne mund t'ju bajmë punë Shqipëri, mund t'ju shesim malë për Shqipërijet, mjë pa ta u qurën për gjumit vetë, dhe sot një në industrit matë mlaja të Shqipëris, është industria peshkut. Dhe më mërmenja që motivi i kësa industri që i ka në Shqipëri, edhe fasonerin, pa tjetër, është mundësia që 99% ideja jonë është kene vitit 1992, më dhe jashtë fabrika Durrësit i një grupit të madh italian që u bë pjesë e përbashkët italo-shqiptare, po të parë dhe me kene, jo, për flasë për konservimin Adriatik, e blevi grupi madh që ishte grupa Atena, dhe ato ishin dytë mas nesh, me që kishte linë ideja jonë, ne i qume në për telefona për pjetë, të ju thanë që ne mund të ju bajmë punë për me marë punë prej kompanive të maja, ato e erdhen e investure vetë. Por shkënia krejt e para e kësaj loj punët në Shqipëri, për thush jam kënë unë bashkë me italianë që më kënë shtetë mu. Me cilë t'i rrujë misit? Këtë guxim për të ndërmarë riskun nësë, e ke patur që në fëmini, ka ndihmuar sporti, e ken gen në familje, që po më ngrohë shumë kjo ideja për të marrë riskun për gjëra të mëdha. 91-92 kam punu në këtë fabrikë dhe 93-94 kam punu në një hotel, po në Sicili. Në fund 94 që më dhe më këthu në Shqipëri. Dhe më ofroi një punë, për me punu një tip kuzhinjerit me restorant me restorant peshkut në restorant mishit në atë vendin ku isha në Sicili, mi fjalë në Cefalu. Edhe më thot, përna ishte holandez, i botë sot një, puna ishte vesh në darkë, shumë e mirë, i pagum shumë mirë. Po flitë atëherë për 2 milion lireta pagat mujë sa të dush. Edhe puna vesh në darkë, restorant ju hapte vesh në darkë, edhe më thot, mu Marko thot ka me në mu thot që këtë thot me ta
ofruar ty si vend pune, nëse don thot hajde. Kishte farmacia. Edhe ai huaj, edhe unë huaj aty. Gjithë me farë quhet përbashkët. Edhe pse ishte holandez, ishte european po ama. Edhe ne ishim të largë. Nuk ishte Sicilia. Po. Po, ishim dy të huaj në një vend të ashtu. Edhe i tham, dakor, i tham do të thej përgjigje. Me thënë drejtën, paga ishte lakmueshme. Puna bukur. Edhe më pëlqente se vesh në darkë, komplet pjesa tri ishin. Unë lusha dhe fje futbol me ekipin e vendit aty. Kam luajt një dy vjet me ekipin e vendit, jo i federuar, po thjesht në ndeshjet miqësore, po amator. Thjesht në ndeshje miqësore, me fjalë, kam luajt me ekipin e Çevalos. Edhe më thot mu thot, mirë, dakor, thot Marko, po e kam sigurt që përgjigjen do të më japësh, po, pse të kanë dhënë më shumë se tan tërë, kam pagu një fishe gjysmë me pagat e vendit, edhe me tan tërë, e ashtu. Edhe po ashtu. Para investuar. Kur shkojnë tham unë nuk mund ta baj atë punë, thonë. Mirë, thonë. Edhe më thirrën nëse të mbrama për darkë, çose ka mundsi, thotë, hajde, thotë, rrim nëse mbrama. Po, thonë. Shkojën nëse mbrama. Edhe më thotë, pse s'erdhe, thotë, ç'a refuzove pagën, kushtet e punës, mu ose diçka tjetër. Një gjë thash. Unë më thonë, dajte, më thash, kam kërkuve që gjë. Nuk kam deshtë me marr zanat për me vetë fukara. Edhe ka vetë histori, ka vetë histori në atë vend, pa nuk kam ndeshtë në muanë zanati, dhash, nuk kam ndeshtë në muanë zanati, dhash, se s'ka ndeshtë për me laj fugara. Edhe, prej këtu me fjallë, lindi edhe ideja tjetër, atjerë në malët e katëshin kemi ardhë, kemi mori në nërtesë me qëra në qëngjin, prej aty më laj kemi, unë kisha dhe aktivitet tjetër se investova me derat, me një kompleks derash, ku Allah e kam sot, dhash, një firmë që punoj bashkë me vllajën, 50-50. Ne jemi lider sot në tregun e mishit të freskët të Gicit. Është ndërmarrja që quhet Babani me gjë, është tjetër prej kësaj që unë po intervistohem sot, po patjetër. Edhe pastaj doli ideja që ka shkruar libër sloven, ku ka shkruar për herojt e Ballkanit, dhe ninër titujt dhe po, dhe unë ninër titujt që kam marrë heroj Ballkanit për punë, pra të gjithë biznesmen që kanë punë të reja që nuk janë kanë traditë e Ballkanit, ka shkruar ky libër, po. Në civilitetin italian përfitove, të dha gjithë civilitetin italian për të qenë një markë tjetër kur erdhe këtu, apo ju ishit më civilizuar në aspektet ndryshme? Se pjesa e Italisë është një pjesë e madhe për mendimin tim dhe i bazament i fuqishëm për vendin tonë. Pra, edukata ka qenë historikisht. Normalisht, i pjesë edukatës punës, një pjesë në rrimit se ne dolme prej një shtetit diktatorial, ku edhe puna ishte pak e për buzën në ato momente, dhe një këthim total, por do të thami diçka. Populli shqiptar i ka falë Zotin një karakter të fuqishëm, dhe të thamë të drejten i kemi superu mendimet e tjerëve që kanë pas për ne. Dhe unë pa të thamë një argument të pjesë time dhe të shumë shqiptarve që janë në për bot, kanë një karakter aq të fuqishëm për me nërtu dhe me kap të gjitha punë të reja. Dhe ne sot jemi një pjesë e konkurrencës së tregut evropian më të madh.